Që semaforët këta regulator elektronik të trafikut rrugor në pjesën më të madhe të qytetit nuk funksionojnë, kjo tashmë nuk përbën më lajm për qytetarët, të cilët si drejtues mjetesh apo si kalimtar përballen me këtë situatë thuajse në çdo rrugë e kryqëzim ku janë të instaluar semaforët. Duke përjashtuar 2-3 kryqëzime, pjesa tjetër e semaforëve nuk funksionon, madje as në këtë prag sezoni turistik, duket se askush nga strukturat përgjegjëse nuk e ka vënë ujin në zjarr, siç thot populli, për të rikthyer në funksion këtë rregullator elektronik të trafikut rrugor. Këtë herë pjesë e vëzhgimit ton janë dy prej akseve rrugore nga më të rëndësishmit, pikërisht Unaza e Shkozetit dhe rruga kryesore e plazhit nga Ura e Dajlanit në Plepa. Në aksin rrugor të Unazës së Re të Shkozetit, semaforët funksionojnë pjesërisht. Ndërkohë në aksin rrugor Ura e Dajlanit Plepa, semaforët prej muajsh janë tërësisht jashtë funksioni. Të pyetur nga Adrianet, kalimtar të rastit, ndihen tepër të rrezikuar nga kaosi i krijuar në trafik nga mungesa e funksionimit të semaforëve. Na shqetëson pak si shumë, sepse edhe makinat nuk është se janë dhe janë aq shoferat e talentuar sa që të respektojnë të gjitha krahat e hyrje daljeve edhe pa mungesë sinjalistike. Sa të rrezikuar ndjeni? Besoj se 50% të rrezikuar nga kjo gjendje e rënduar. Por në këtë kohë që nuk ka akoma shumë lëvizje, mundet që edhe ta përballojmë edhe ne si qytetarë që ti shikojmë mirë lëvizjet e makinave, gjithashtu edhe shoferët, të jenë më të kujdesëm rreth këtyre gjërave. Unë besoj që absolutisht nuk është mirë, sepse edhe fëmijët e vogël kur e kalojnë rrugën, djalin e kam edukuar që ta njohë problemin e semaforave dhe bashkë më pyeti, tha babi, tha pse janë të fikur semaforat. Kështu që unë besoj që duhet të punuan këtë aspekt, sepse e nuk duhet gjithmonë të bëjmë vetë gjëra të mëdha, po këto janë gjëra që qytetërimin e çojnë përpara dhe na mungojnë. Por unë si qytetari i Maqedonisë pikëpara kam një lidhje dashurie me këtë vend dhe jam i kënaqur nga aspekti i pushimeve, po, unë besoj që mungojnë shumë këta gjëra, se janë gjëra që e përbëjnë një shoqëri të avancuar edhe na duhen. Shumë të rrezikuam ndjehemi, se s'ka semafor fare. Siç e shikoni edhe vetë, dhe po kalojnë pas semafor njerëzit. Makinat ecin shumë keq fare. Dhe s'kam çfarë të them gjë tjetër. Shumë të rrezikuam jemi. Me afrimin e sezonit turistik, pritet një fluks shumë i madh i qarkullimit të mjeteve dhe kalimtarve në rrugët tona, dhe mungesa e funksionimit të semaforëve shton kaosin në trafik, duke rritur probabilitetin e aksidenteve.